Që atje du të më shkutaj si zollë që po shije, tani qa saj rrugës të ajo moja ma e nalt atje. A i përskina ta qëtu ma nalt diku? Po jo, knena si keqë është. Po a? Që qëtu të lopë për pjetë ja fusin dika, ose nër lopë atje. E, a di shka? Pi lopë, na qëtë më këtë knena tani ma letë i kena qëtë më ikë. Si dalim knena, ja mojmë anën e majtë. Ose ja mujnë anë drejtë mi a fut. Po lopë që janë, mos t'i pengojmë. A, e ku janë këta? Unë anën të ujë. A një apja fusim na ajo? A dhe mare? Ta një nalt nalëm. Po dhe nalëmi. Një pasan në asjes. Thank you.
digjitash ata. Sepse do të